Pas 32 viteve munges, Shkodrës ju rikthye orkestra simfonike. Një moment që do të mbahet me ngjatë. E nuk ishte si të ndodhte ndryshe, por kur e veprat e kompozitorve të këtij qyteti, si Cesk Zadeja, Prenk Jakova, Tish Daia, Pjetër Gaci, Palo Kurti, Tonin Harapi e atë Martin Gjoka e tjerë, u rikthyen me krijim të rinj që na kanë lënë si trashëgimi. Formacioni prej 51 instrumentistësh u shoqërua nga vokalet e emrave të njohur, si Mariana Leka, Adelina Paloja, Armando Likaj apo instrumentistëve, Lorenzo Radovani, Amir Gjakovic, Odessa Meti e tjerë. Kam qenë pjesë në festivalin e fëmijëve, ku më ka dirigju i madhi Prenk Jakova. Dhe sot kthehem mas 55 vitesh. E meriton Shkodra, ndoshta ka merituar për i kohësh, po s'ka si herë kohë. Shqyrë që u bam dhe mlodhëm forcat me njëri tjetrin se në bashkëpunim arrijet gjithçka. Moment historik, jo vetëm për Shkodrën, po për mbar kombin shqiptar, sepse edhe vetë shkolla ku kam fillu zanafillën e parë, dhe për mësimet e para në instrumentin fillimisht të pianos, quhet Prenk Jakova. Ne jemi një qytet me një tradit jashtëzakonshme muzikore, aq më tepër që duhet me thanë edhe këte që këte salë, unë kisha vite pa ndjerë. Ky është një triumf i Shkodrës kulturore, i Shkodrës muzikore, që është qendra më e rëndësishme e traditave shqiptare. Formacioni Orkestrës Simfonike të Shkodrës, në kujdesin e kryebashkiakut Bars Bahia, plotëson në këtë mënyrë filharmoninë e qytetit, ndërsa koncerti i saj i radhës do të jetë muajin e ardhshëm.